ma mërë mendja që shumë për juve, kur keni qenë matë vegjël, e keni provu lojën vërtet atë dënim. E këtë lojë sot po du me provu bashkë me qytetarët e Prishtinës, se cilat janë vërtetat e tyre, e dënimet që ata kanë me realizu e shohim veç pas pak. A pëthirë që ta shdikon edhe mi kalzu që e donë? Po. Kam po donë me thirë? Shoqen dhe me të mbushtë. Shala për majqen se është në punë, po. Alo, Elsa, vizdesht ta me thonë që du shumë. Që shumë, po? Që shtot, me vizdesht ta me thonë që shtu. Po. Shihem, shihem. Ti vërtet, a dënim? Vërtet. Kur është hera e fundit që ke kajtë? Ska shumë, para dy javën është ta. Qka ke kajtë? Ti është ndryshim emocioneve. Kur është hera e fundit që keni kajtë? Kur kom kajtë janë e fundit, tash a për gëzimit, a për e idhnimit kajtë? Për idhnimit. A për idhnimit. Se di, nështë a kur e më dalë jashtë. Që sa je jashtë? Që një 3 vite. Apo vjen shpesh në Kosovë? Dyrën vjetë. Qëllim 5 gjithëtja, 5 gjithë një të vërtet me në thonë, a me realizu një dënim? Jo, një të vërtet me thonë. Cila është hera e fundit që keni kajtë? Se di. A ka në shpesh? Jo. Pëdon një të vërtet, a pëdon një dënim? A ma një të vërtet. Kur është hera e fundit që ke kajtë? Ska jënë. Pa ndirit shumë. Kur është hera e fundit që ke kajtë? Ashtë që 2 vjetë. Për çka ke kajtë? Në familje ka përdi e gërgoshe një shumë venit. Kur është tira fundit që ke kajtë? Së di, është a këtë javë. Për çka ke kajtë? Nuk e di. Shtu për shumë Megën, ne kolegët tonën të Vënishit, Megën jena të lujt një loj vërtet a dënim. Apo dënë vërtet a dënim? Vërtet. Kur është hera e fundit që ke kajtë, është me nga kalzu? Prom. Se ke kajtë? Pse? Okej, nështë ta do e din është në televizion, është pëngjesa e babit. Babi ka ndru jetë vitin e kalume, ka një hera jo mërzia në kopë. Hajde kamera amane. Apo dënë vërtet a dënim? Dënim. A pëthirë qëta është dykon telefon edhe mi kalzu që e dënë shumë? Po. Hajde, të rëzikon. Për të ndolli kamerën. Kom pëthira, për në kalzon? Kom pëthirja? Po. Qepi që se kom. Ta këshyru ma për qelë. Qaj të bu? Qeshtë. E mirë. Kemë atë një një. Po, qërë jëm të e lujt një loj live edhe vesh të tira me të kalëzu që të du shumë. Hate, të dhëmë të që. Hate, kalëf shmirë. Hate. Kushka? Kjo ke gruja eme. A mund është me thirë që ta është dikon telefon edhe mi kalëzu që e dhëmë shumë? Po, për e tu? Kanë, kanë pëthirë dykan, a pëthirë dykan telefon që ta është para neve? Ja, e shetë që aty. Ani api kalzon për i kamerës, kush është taj person? Oshtë Alia e duhet shoset e vetë, dashëve dhe vetë, asë shumëti. Vërtet a dënim? Hajt dënim. Bab. Pa, babi. Nuk përdu me të marku, vishë do është ta me të kalzu që du shumë. Hajt. Vërtet. Kur është tira e fundit që ke kajta, e më banë mend? Dy javë. Për çka ke kajtë? Babin e këm pas mutë. Kanë me thirë. Me thirë i shushën temë, shtu që kështë të fukë. Qurë? Thirë avesh me të kaltu që te i përdu. Alja, mam? Vështë ashtë na me ta ndushëm. A po dëmë vërtit a dënim? Vërtit. Kur është hera e fundit që ke kajtë? Dhe jo shumë ofër, dikëm. Për çka ka në zakonisht?
zakonisht për disa çështje që nuk më i miu para prej.